Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Tadaş şu lazer tındır var. Mutra vajdayım mı hadise de peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem in kurayı vese, motivu vese, nzitse për ngrit vullnetin ton dhe aspirat, për të forcuar vullnetin ton dhe për ngrit aspiratat tona dhe për qenë më ambicios në jetën ton. Hadithi 24 me radhë. Hadith të cilën e transmeton Imam Ebu Dawud i sunën e tij, Imam Tirmidhiu dhe të tjerët me sened të vërtet, të cilën hadith e transmeton Zejd ibn Eslem nga baba i tij, i cili thot: Kam dëgjuar Omer ibn Khattabin radhiyallahu anhu duke thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë na urdhnoi të japim lëmosh sadaka. E më qëlloj një sasi e pasuris atë ditë. E thash, sot do t'ja kaloj Ebu Bekrit radhiyallahu, nëse mund t'ja kaloj ndo njëherë është sot, tash është radha, tash është koha. Thët dhe erda të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e sola gjysmën e pasuris. E më tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ke lonë shtëpi, që ke lonë familjes, tha kam lonë gjysmën tjetër. Pastaj erdhi Ebu Bekri radhiyallahu anhu dhe solli gjithë pasurinë e tij. E i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: O Ebu Bekër, çka i le familjes, çka le në shtëpi? Tha: ulash Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E thash Omeri: Wallahi la asbiquhu ila shay'in abada, pasha Allahun kur në asgjë nuk mund t'ja kaloj Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Po, gara mes burave të mdhej, mes tyre gjigantëve, kolozve, në vepra të mira. Subhanallah. Edhe na bëjmë gara. Ama gara tona janë vepra të liga. Gara tona janë vepra të thjeshta. Gara tona janë gjërat pa vlera. Këta bëjnë gara mes veti në vepra të mdhaja. Për të qenë në shërbim për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Ofrojnë pasurin e tyre për të shërbyje kauzën e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Për të shërbi për hapjen e islamit, për të shërbi mbrojtjen e muslimanve, pun të mdoja, gjigante, madhështore. Po, ata bura, kështu e kanë kuptu jetën dhe janë mundu të bëjnë gara me zvete, ashtu si që të Allah në kanë, wa fi dhalike feljet e nafes e lmut e nafisun, dhe për këtë le të bëjnë gara garuësit me zvete, e ka qëllimin gjenneti. Andaj, këndo dhji që kanë dohë mes Omerit radiallon dhe Ebu Bekit, dhe kjo tentativë dhe rëvatje, për t'ja te kalue një herë në jetën e ti Omeri radhiyallahu anhu, Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, edhe këtu e humbi këtë garë, e fitoj Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Dhe normalisht gjithë ne e dim se jo rastisht imani Ebu Bekrit është i barabartë me imanin e banorët Medinis. Edhe jo rastisht u zgjodh Ebu Bekrit radhiyallahu anhu zëvendës i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka fitojmë nga ky hadith edhe çka mund nxjerrim për mësimin e posit? E para vlera e madhe sadakas, po. Pa dyshim se e sadakatu burhan, sadakaja është argument para vetës tënde, para njerëzve, para Zotit dhe Xhelal, sepse ti nuk je i varur nga pasuria, por je, do thot, njëri që pasurinë ke fitu për të harxhu për vete, familjen tënde dhe gjithë ata që kanë nevojë. 2. Del shesh vlera e madhe e qartë e dukshme e Ebu Bekrit e Siddiq radiallahu anhu. Po, pa dyshim, Ebu Bekrit radiallahu anhu ka qenë i dalluar, ka qenë, do thot, i veçan, ka qenë i parin veprat mira, ka qenë sakrifikues, shoqëruesi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i ka një sër, një gam të madhe të vlerave që ati ja ka dhënë këtë pozitë dhe nga ky rast shifet qartë, do thotë e përsia e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu mbi të gjithë tjerë. Nëse Omer radhiyallahu anhu e solli gjysmën e pasurisë, tjetër kanë sjellë edhe më pak. E kur Omer e solli gjysmën e pasurisë, Ebu Bekri e solli gjithë pasurinë e tij. 3. Vlera e madhe e nxitimit në vepra të mira, siç thot Allahu kuran fastabiqul khairat, bëni gara me zvetën, nxitoni njëri me tjetrin në vepra të mira. Dhe kjo është do thot ajo që ka bëu Omer radhiyallahu anhu me Abu Bekrin, janë shtyë me zveti kush ka më jakalun vepra të mira. Edhe kjo është ajo që do ta kemi parasysh se thot pejgamberi la hasde ila fitnetain, lakmia nuk lejohet ose zilia nuk lejohet përveç në dy raste, njëri që Allah i ka dhënë dije dhe njëri që Allah i ka dhënë pasi domon gara me bëu vepra të mira. 4. Se do thot respektimi i urdhit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është obligim. Çka tha Omeri, na urdhëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të japim sadaka. Edhe sahabët këtë urdhër e morën seriozisht edhe u mundua secili kontribon më aq sa mundet. Normalisht dikush e dha maksimumin, dikush
ma pak se maksimumi, dyko është mesatarën, dyko është minimumi, po kryesor gjithë si pas mundësive që kishen, morën pjesë në zbatimin e këti urdit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Porosia e 5 që dhe nga kjo hadith është se pasuria është komponent e rëndësishme për zhvillimin e jetës. Është e dashur tek njerëzit. Edhe është vështirë njeriu të ashtin dorën xhep e të nxjerr pasuri për dhon. Na e kemi këtë të qartë nga jeta jonë e përditshme, sa e sa njerëz kanë miliona dhe kanë vështirë do të me nda një pjesë pasurisë për të kontribuar në zhvillimin e shoqërisë. Spaku për student që mësojnë ose talebe, ose për gjera që kemi nevojë na. Andaj, për dhënë sadaka, do thot, ai që jep sadaka me këtë e vërteton besimin e madh që ka, i cili është më i madh se dashuria e tij për pasurinë. Çdo njeri në zemrën e tij e ka të gdhendur dashurinë për pasurinë. Allahu kur thot, "Wa yuhibbuna hubban jamma", e duan pasurinë me dashuri të madhe. Dhe kjo është e vërtetë. Mirë po, imani, kur të është më i madh se kjo dashuri, atëre ky iman që e ki zemrën tënde, detyron ty me shti dorën në xhep dhe me dhon atë që ka nevojë. Edhe është argument dhe kjo dhënje, kjo sadaka është argument i imanit tënd që ki andaj tha pejgamberi, "Es sadakatu burhan", sadakaja është argument. 6. Sadakaja e lëmosha është pastrim i pasurisë dhe pastrim i njerëzit për mëkatet dhe ngritja e pozitës së tij. Sepse e dëshmon në faktin se nuk është koprac. E nuk koprac është njeri i ligë. E njeri që jep sadaka, apo jep zeqat, apo jep kudo që ka nevoj, a e dëshmon se e para nuk është koprac, e dyta nuk është e pasion pasurin, e treta të më është njeri i ngritur. 7. Kur dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam me dhanë sadaka, që dhe pasurit e omeri radiallahu anhu, pasurit pak matë madhe, se e ka pasur gjëherë pasurit, ka qenë petë pasurve, mirë po, në ato ditë kishte pasuri më të madhe dhe mendoj se me këtë pasuri të madhe, ku ta jep gjysmën, ka me dëshmue e përsinë e tij ndaj Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. 8. Tentativa e tej kalimit të Omerit kashi Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, mirë po sikur se edhe pam është e pamundshme dikush me ashku Ebu Bekrit në punë të xhejrit të mira. Ai ka qenë i pari vazhdimisht në shumë punë të mira, mes tjerave edhe kjo që ka tentuar Omer radhiyallahu anhu ta tej kalon Ebu Bekri radiallahu anhu në këta garë. 9. Dhe thot, sadakan që jep njeriu besimtari nga pasuria e ti, kur është i shëndosh, kur është psikofizikisht i shëndosh, pranohet, fetash, edhe pse, kjo është përësia 10, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që maksimumin që është e lejuar të jepë sadaka është 1/3 e pasurisë tënde. Se të lësh familjen tënde të pasur është më mirë se sa ti lësh të vafur darin të lypin. Po në këtë rast ulemat e kanë sharruar, kjo është porosia 11, se Ebu Bekri radiallahu anhu ka sjell gjithë pasurin banknota që ka pas, domethënë dinare dirham. Po e ka pas tokat, i ka pas pemët, e ka pas bereqetet që i ka prit kur të bëhen ata, domethënë pastaj vazhdon jetën e tij sepse ka qenë ai shumë i pasur. E ka sjell pasurinë e tij që ka qenë domethënë monedha e tokat e fushat normalisht i ka shfryzuar për të vazhduar biznesin e tij edhe përfitimet e tija. 12. Do thot Ebu Bekri radiallahu anhu, edhe pse e ka dit hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se 1/3 është maksimumi, a e ka dhon kret për shkak se ka pas bindjen e madhe në Allahun, mbështetjen e madhe në Allahun, ka pas mendimin e mirë për Allahun dhe gjelal, dhe se kjo nuk ka parqit fitne për te as për familje ti. Dhe normalisht ka pas pasurit e tham që nuk e len atë me konë lips para njerëzve. 13. Ebu Bekri radhiyallahu ishte njeri i pasur, ishte milioner në gjuhën e sotit. Dhe ku e themi këtë, atëre kuptim se çka do më thonë me dhonë një sasi të madhe, milionshe, pasuri do më thonë sadaka. 14. Ebu Bekri radhiyallahu e dha këtë pasuri të gjithë për Allahun subhanahu wa taala. Kurse Omeri dha gjysmën, gjithë ta dha një sakrifis, dha një kontribut, dha një angazhim shumë të madhë, vetëm për hir të Allahut, po të fitu kënaqësinë e tij për asgjë tjetër. Ky garim ishte për të fitu kënaqësinë e Allahut, jo për të fitu lavde e diçka nga kjo botë. 16 ose 15, Ebu Bekri radhiyallahu anhu ishte njëri pozitiv, ishte njëri sakrifikues, ishte njëri nxitues në vepra të mira, garues me gjithë, normalisht ishte i prej njerëzve jashtë pejgamberëve Zotit, ishte i veçantë, ishte superior, ishte me
për plot virtyte dhe cilësi të mira që rrallë kush për njerëzve mundet me arrit atë. 16 muslimani brengën kryesor një duhet ta ketë shërbimin e islamit. Çka kam ofru une për islamin? Unë jam hoqë, sa kam ofru e dije në shërbim të islamit? Ti e trektar, sa ke ofru pasuri në shërbim të islamit? Ti e punëtor krau, sa ke punu në shërbim të islamit? Ti e organizator, ti e menager, ti e mjek, ti e inxinjer, ti... Këtë neve du të prashojmë këtë pyetje. Ti e politikan, ti e administrator, sa na kemi kontribu në shërbim të islamit dhe të muslimanëve në vendet tona? Kjo është pyetje që du të japim përgjigje, sepse Abu Bekri gjithë jetën e tij, gjithë pasurinë e tij, edhe familjen e tij edhe në shërbim të islamit dhe domethënë në shërbim të kauzës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Abu Bekri dha gjithë pasurinë, Omer dha gjysmën, sa kemi dhënë na, sa japim na. Parashikoj këtë pyetje dhe jepi ti vetë përgjigje. 17 brenga e sahabëve për të bërë gara mes vetit në vepra që i afrojnë ato te Allahu subhanahu wa taala. Si është e përmendur në fillim. Jo në gjërat e dunjas, po në gjërat që i afrojnë te Allahu subhanahu wa taala. 18 përshkrim do thotë i bukur të gjendjes së Omerit dhe Abu Bekrit dhe garës mes tyre dhe vëllazërisë dhe dashurisë së sinqertë dhe do thotë një vëllazëri e pastër ku esenca e kësaj vëllazërie është shërbimi i islamit dhe ndihma e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 19 pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhënoi sahabët të japin sadaka, nuk e caktoi sa. Që se cili të merë pjesë ma asë sa ka, ma asë sa mundët, mos jetë nga kesë për te mundësive të tje, urësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 20 lejohet të betohet njeriu për një gjë, që do më thonë edhe nëse nuk mund të arrin atë, por ishte, si tha Omeri Pasha Allahun, o sot, o kur, dja kërëj bubeket, mirë po, a i mendon të se ka mjakollu, por adesh doli se doli huq nuk ja kërëj. 21 kujdesi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që mos të ngelen familjet e sadaka dhanzve, e dorëdhanve, e bujarve, fisnikve, keq. Tha që i kelon familjes, që i kelon familjes. Do, e kishte gale edhe për familjen e ati që e për lëmosh, jo vetëm për sa është sasia që e merë lëmoshën shumë e ma shumë. 22 nuk është hera e parë që ka bërë gara do të sahabët me Ebu Bekrin, është edhe hadithi tjetër që transmeton Imam Muslimi sahihin e tij, kur pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ishte hadithi në para kaluam, kush për ju e sot gdhiu agjërueshëm, kush për ju e sot pasoi një përcjellje një gjenaze, kush për ju e sot dha lëmoshë fukarave dhe kush për ju e sot vizitoi një smur. E në gjitha këto pyetjet përgjigjen e dha Ebu Bekri, una. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush i mridhen këto vepra brenda një dite, sigurisht se hin në xhennet. Edhe porosia e fundit është e lejuar të tregohet një vepër e mirë nëse në origjinë, zemrën tonë nuk ka ria ose fatësi. Do të por është thjesht për me treguar një ndodhi ose një vepër të mirë, po jo më lavdru me të, jo më humbur me të, jo me tregu si fatësi, po thjesht me tregu çka ka ndodhur. Normalisht me fshi vepër të mirë është më mirë, por nëse tregon nuk ka kurrë fat problemi. Pra këto janë disa mësime dhe porosi që kanë përmend ulemat që dalin nga kjo ndodhi, nga kjo garë mes Omerit radhiyallahu anhu dhe Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, dhe normalisht vlera e bubekit e madhe dhe kuptimi i ti dhe kuptimi i sakt i garimi që duhet të kemë besimtarët në jetën e tyre. Pra, hadith që neve në nëzit bom i gara, shikoni, subhanallah, ata kolos kanë bo gara me zveti. Ne nuk e dija mund futemi në gara me këta bura, se këta janë shumë të mdhej dhe janë shumë naltë, por spaku mes nesh, në kohën tonë, në shekullin 15 hijrekin, në shekullin 21 si pasinjës i sautë al islam, në këto kohra, të bëjmë gara me zvetin punë të mira, e pa dyshim se kjo i shton sasinë e veprave të mira dhe na shton entuziazmin dhe vullnetin dhe e largon prej neve plogështinë e dëmbëlinë dhe protestën. Allahu na bëftë këtill, zoti shpëlbyet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.